Të nderuar teleshikues, sonte në një rrëfim ekskluziv do të sjellim Vjollca Berishën, e cila fill mbas mbarimit të luftës ka shpjeguar për televizionin numër 4 të Suedis se çfarë kishte ndodhur me familjen e saj gjatë kohës kur forcat serbe kishin hynë në Suarek dhe kishin mbledhur 52 anëtarë të familjeve të ndryshme të familjes Berisha, familjes Bytyqi, familjes Krasniqi dhe i kishin pushkatuar të gjitha këto familje. Në shenjë nderimi dhe respekti që dje, disa trupa prej tyre, 27 nga familjet e para dhe 19 trupa të tjerë janë gjetur nga krusha e Raovecit, ne do të rikujtojmë për teleshikuesit ton, për gjithë shqiptarët kudo në botë që jetojnë, këtë rrëfim ekskluziv të dhënë për mediat suedeze të Vjollca Berishës. Është një rrëfim i jashtëzakonshëm, një rrëfim i shpjeguar nga një njeri që ka përjetu këtë ngjarje, një rrëfim që fletë se si forcat serbe i kishin fut të gjithë antarët në një vend, në një dyqan, pastaj kishin fillu të hudhin bomba, të pushkatojnë ata, por ajo që është për të shokuar nga krejt kërë rrëfim është se forcat serbe i kishin ngarku trupat për t'i qu dhe për t'i varros në një vend dhe në mesin e këtyre të vrarve, në mesin e këtyre kufomave, kanë qenë edhe Vjollca së bashku me kunatën e vetë, me shyhretën, por edhe Gramozi që në atë ko ishte vetëm 6 vjeqë. Ndiqni në vazhdim rrëfimin e Vjollcës dhe do të shifni se çfarë kanë përjetuar shqiptarët. Për fatin e madh të kësaj familje, për fatin e madh të Vjollcës, Gramozi tani më veç ka mbaru fakultetin, është një djalë i rritur dhe është duke një kurs studimet pas universitare. Shpresojmë që në ndonjë emision të ardhshëm ne do të ftojmë në studio përsëri Vjollcën së bashku me djalin e saj me Gramozin. Pra dhe njëherë të nderuar teleshikues, ndisni këtë rrëfim tragjik. Si është e mundur që kamioni në një shpejtësi 80 km në orë, të hudhe njerëzit e gjallë nga kufomat, të hudhe një fëmijë 6 vjeç, së bashku me nanën e vetë edhe me shyhretën në fshatin Caparc, afër Prizrenit. Pra, ju ftojmë edhe njerë që të ndisni këtë rrëfim, që të bani një refresh të trunit, gjithë shqiptarët, për të kujtu ato ngjarje tragjike, se çfar ka ndodhë dhe për të mos i harru asnjëherë. Mërkurën në 24 mars, surmi parë, bombardimet e NATO-s. A ditë jo, nesër më në mëngjes në ora 5, kanë hynë ata policia të agja, të në gjatja të fatoni. I kanë plaçkit, ju kanë marrë të holla dhe kanë rejhë në gjatin. Ditën kur NATO-ja kishte filluar bombardimet mbi Jugosllavi, forcat paramilitare serbe kishin filluar plaçkitjen dhe vrasjen e shqiptarëve të Suarekës me rrethin. Njëri prej caçeve kryesore ishte familja Berisha. Thuhet se akmarrja ndaj kësaj familje ishte më egër, nga shkaku se ajo i kishte lëshuar me qira shtëpinë e vet Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian. Krejt kanë qenë Suarekës, djemë t'i kanë njoftë këta bura ta, me emnat qitë. A unë s'ku mujtë mi këqyrë, ftyrë, ku shenë kanë. Mrena nuk kanë hynë, vetëm në kanë thonë me dalë jashtë. Kemi dalë gjithë që shenë kanë jashtë. Vëtëm bujarin, kunatin, e kanë nalë aty. Në shpi me emën, i kanë thonë ti bujarri, këtu ju tjerë që këni për Shqipëri. Edhe na kemi dalë, kur kemi dalë në rrugë, në asfalt, burat i kanë këty. Krejt burat i kanë këty. Trejën kanë tantë, buri, dy kunetë, dy këta fatoni dhe në gjati. Me ata unale dhe nana fatonit, Fatimia edhe kunata, kjo liri jeshtë të menigjë. Në tjertë kemi vazhdu rrugën të poshtë.
në qendër zejtare, aty në kanë mbledhë, në kanë rrethu policia edhe në kanë futë një lokal. Aty të një kanë... kanë boshe, kanë dashtë, kanë qujtë me gjithë shka. Ty s'ki posta një shka në parë. Këtë kemi ra për toke, unë gramozin e kom pasë, për funim i kom ra për në. Dafinën vajzën e kom pa, ashtu të plegasën, të vranës, vi që kom thonë një vajzës tjetër, o preke, thash, Dafina është qatë, jo. Se kon gjendje dhe që aty me shku mi afru me këqy. Djali tjetër a i dhe në fund para se më në marrë, në qitë kamion u kon gjatë. Që i ke krytë ku lërgojshin pak, që shkojshin tjera lokale që gjujshin. Në këqyrë, a i këqyrë mund, në këqyrë ato, s'ti që shkëm i poqa. Gjaku të i ngu në banë lokal, në mendoj shumë asë më në qesin benzin, më në kallë. Më ndi kanë pru një kamion aty afer, edhe kanë fillu mi tërheku fomat. Kure ponë që krejt të mëten, kanë jo kanion në ngreshin zhak, në leste. Pi lestes të kamion në gjushin. Afer 50 ku foma e në konë qëtë lokal. Shumica kanë qenë fëmijë dhe gra. Vetëm tre veta nga 50 kishin shpëtuar në këtë kafe, Vjolca, Gramozi dhe Shyhretja. Ne imi mosin vdekun, unë e plegosën, dhe djali plegosën. Shyretja dhe e Altinën e ka pasë gjallë në momentin e fundit. Altini djali në gjatët i Shyretës, i thëj ke banu si i vdekun Altin. Moze e ka një ato të i thonë. Dhe thaj, mam, ju kom një juve kur keni tregu disa raste që janë bosë i vdekun, bised në shpi, edhe unë jam bosë ashtu si i vdekun. Edhe për thotë më kanë ka për kamës, më pas ka për krajnës, më të kisha bërtit, kur e kanë ngrej për me qitë kamionë. S'kemi guzu me që krytë heqë, vetëm ku unë njësë kamion e kanë pastru aty venin, rruga në bari kanë thonë, vozitësi. Kur ka fillu me ecë kamion e Shyhretë jam ka thirë muë, së unë së jam konë kështu me vedije, më ka thirë Vjolca, që aje gjallë, thash po. Tha hajde këcena se nështin me nëjë grope s'mujna me dalë. Unë spedi djallin që e kam afrë dhe gjallë që në heqë spedi. Aja Altinin e kësh pas për para, tu e prek, tu i mshu. Altin, Altin djallin, veç i vdekun. E gjujti djallin e la. Tha Vjollë që unë e katër fmit të apilon që tu, vetë të dhe me këtë, tha nështi burin e kam gjallë. E la djallin edhe ra, ajo kanë shumë e plegasën. Njëherë e këqyri i rrugën e për qëllë, mësë për në për qëllë, kush. Ramë në disë të asfalt, këtu në pasha e kura. Kure kom këthy kryet e kom pa jaknën e djallit, vi që e kom qilë një trosë, a i nuk bënd të zonë hirë djallit, e kom qilë ftyrën, e kom pasu qilë. Mozja i e gjallë, puma. Tha shaj dhe këcina se nështime në e grupën. Djallit njëherë u frigu me këtry prej kamionit. Kamionit ka qenë shumë shpecit madhe. Rruga drejt, kërët tjera s'ka pasë, vetëm të policisë dhe të shtrisë. Edhe një fëmi tjetër në kamion nuk kanë qallë. Edhe ato në kumë lutë, hajde të shkëce me mu, se e ja këshin qitë një kufom tjetër për mi, djali kajke, o, hekma këtë gruën. Kumë marë, ja kumë lërgu, ja kumë qelë ftyrën me marë frynë. Hajde të shkëce dhe të këcej nëse pale ka në qojnë. Aja nisi me kajtë, me bërtit, jo, thasë du me këtë që pri kamionet. E lash ato ma te për skudzova, është po më ndëgjën vozitësi. Kapa mozin e vërosh në asfalt. Minë herë prej asfaltit jam qënë ko. Djarin përdore e në përara.
afër rrugës së Porcit ku kthy. Në përora, me djallë për dore, djallë i krejt gja këtu pik e i zbet, unë e qashtu, po kur fardhimbje nuk nishna. Ara vdathën qashtu. E shtëpia e parë mrapa shkollës, i kum pa do njerëz në bërë, prej slartit vishë e kum bo me dorë, se djallë i këtu meq aty në nara. U afrua e gruja, kur afrua e kishë qenë sërbe. Unë e sekundit. Kur e pash, thash prap ju rash në dorë atynve, një farë frige, thash a ban pak ujë për djalin, aja hini mrena, aja mare shërbet, djalit edhe ja pru. Asë më pyti, shka je bon kështu, asë qysh, asë tek, asë hiq, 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 kusha. Ja dha qatë shërbet djalit, edhe buri sa ishtë në bërë të hongër buk, luti tha për buk, thash ju zdojna buk. Pas gudzojna mi u majtë këtu që pjo qënë të një shpi e shqiptarve. Në kanë qënë të një shpi tjetër afer. Aty ne kanë dhënë ndihmën e parë, hapa e qështu. Për pos 50 këtyre personave të masakruar në këtë lokal, edhe 7 të tjerë janë ndjegur mbrapa shtëpisë Vjollca Berishës. Njëri prej të karbonizuarve ishte edhe Sedati, burri i saj. Burrimi viktimave ishte i dhëmshëm. Gramozi 7 vjeçar po e sillte në përmend gjithë historinë e tmerrit, bashkë me fytyrën e babait që tani ndodhej i shtrirë në arkivol. Gramozi nuk donte të flasë me askënd. Ka hyp traktor me mu, disa nake, e qitë dore. Edhe ati unë desha me nejtë ma larga i dhejke mu afrua aty me këqyrë. Djetë e vorë. Po të një mrami e shumë keqë këmë pasë. Djetë për kajtë ja unë gjakë qitë. Që 2-3 herë që ashtu, unë gjakë po me qizë. Po kajtë. A kështu si kërkon nuk i lyp, as si përmeni që, vetëm veti për manë se për dini ka po. As të janë se përmeni që. Vjollcën e kemi gjetur të këtë afërmit e saj, të plagosur në zemër e në shpirt. Afër burrit saj pushon trupi i burrit saj, diku në ndonjë grop është edhe trupi dafines e Idrilonit dhe atyre që u masakruan bashkë me ta. Askush nuk e din se ku janë trupat e tyre, ama një gjë e dim të gjithë, jeta Vjollca Berishës kurme nuk do të jetë ajo që ka qenë dikurë.